protagonist në videoklipin e këngëtares shqiptare. Me zhurmës së madhe në rjet, Andi është shfaqur gjithashtu si model në videoklipin e ri të këngëtares Shkenda Dubova, e cila u rikthyen në muzikë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kënga e saj i kushtohet një dashurie të përfunduar mes dy personazheve që dëshirojnë të rikthehen sërish bashkë, ndërsa në videoklip mund të shohim ish konkurentin për krah këngëtares. Prej kohësh lart e poshtë po flitet se Andi dhe Melisa, gjithashtu ish konkurent të programit, janë në një lidhje së bashku. Ata janë parë shpesh në shoqërinë e njëri tjetrit, por me të njëjtat rroba dhe në të njëjtën banesë, por asnjëri prej tyre nuk e ka pranuar publikisht romancën e tyre. Madje në protestën kundër rrëmbimit dhe vrasjes së qenve, ata u shfaqën bashkë me foto në rrjet, nga paparacët nuk munguan.